أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sad para juš të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, do të paraqesim një ligjërat me titull Zemra e madhe e besimtarit. Dhe kretë kjo me qenë si një shtytje, nga cmim, inkurajim, që përbalë të gjitha këtyre vështirësive, telasheve, sfidave, trysnive, presioneve, me të cilat balafaqohet muslimani në jetën e ti individuale, po edhe në atë kolektive, ta dinë se imani që e ka në zemrën e ti është shumë ma i madhë se të gjitha trysnit, presionet, sprovat me cilët balafaqohet. Sepse shumë njerëz që ndoshta kanë kalu ka 60 vjet, 70 njët, kanë arrit tituj të mëdha shkencor, por s'kanë arrit kuptojnë qëllimin e krijimit të ti. E ti që i ki 15 vjet, edhe ti që i ki 20 vjet, edhe ti që i ki 25, e 30, e mësë flasim për ata besimtarë që i kanë ma shumë se 30 vjetë. Në këtë moshë të re, ti e ke kuptu qëlimin e krijimit tanë. Ti në zemrën tanë dhe ke imanin në Allahun Dhul Gjelal, e cila është dhuntia ma e madhe që mund të ketë një njeri në jetën e ti. Dhe për këtë shkak në atë zduhet e asë në nëqmojnë vetë vetën, po asë do dhe të bim në depresion përshka këtë vështirësive dhe të lasheve me të cilët balafaqojmi. Umet i Islam në përgjithësi në ashtot, si t'i hapim lajmet, e shohim lajmet kryesore kanë të bëjnë me muslimanët. Aty vëriten, aty përgjaken, aty mbyten, aty kanë urzohen objektet, shtëpijat, u prishen rrugët, spitalet, shkollat. Ku do që ta kthesh kryt? Varat Iran e vjetra, si Afganistani, e Iraku, e Somalia, varat e reja e Palestina, varat e reja si Siria, e Myanmari, edhe vendet tjera, vazhdimisht shohim muslimant e shtypun, e persekutun, kanë mos marrëveshje me zveti, kanë presion dhe vështirësi dhe telashe, edhe tash, një tri cili donë të bëhet musliman i mirë, ta mëson Kur'anin, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ta fal namazin, që jeton si musliman, i paraqet kjo problem. Dhe për këtë shkak, ne si musliman e kemi detyrë dhe obligim të inkurajojmë njëri tjetrin se kjo fazë në cilën kalojmë ne si umet është faza e dhimbjeve të lindjes së re,
e cila do të ringjall umetin islam dhe do t'ja rikthen pozitën e vet në bot ashtu siç e ka pas sheku i Merav. Dhe se këto ndodhi që ndodhin në një dekad apo dy apo tre janë të pavërejtuna në zhvillimin e madh të historisë. Andaj kur të mashtrim e lezu nga historia e njerëzimit apo historia islame, ndodhi që ka ndodhë në brenda 3-40 vjetëve, 50 vjetëve, nuk vërehen. Është një kohë shumë e shkurt. E kalon një histori ndoshta me 5 faqe, 6 faqe. Që që edhe nesër, kur të udhëzohen muslimant, kur t'i kthehen Kur'anit dhe sunnetit, e të bëjnë ibadet Allahun si duhet, e të afrohen me zveti, e të ndihmojnë fejnë Allahut dhe të meritojnë dimën për Allahut, e të largohen prej bidateve, e të kenë sinceritet, e të kenë vlazri të vërtet, e të vjendime Allahut, atëherë krejtë të dhimbje, krejtë të rënkime, krejtë të vuatje, krejtë këto lotë, krejtë të mërzia, krejtë këto gajle, do të zhduken, do të harohen. Atëherë musliman do t'jenë të gëzuar me gëzimin e fitores dhe ndihmës e Allahut subhanahu wa taala. U drejtohet Allahu subhanahu wa taala muslimanëve në Mekë, muslimanëve në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe u thot: "Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin." Mos u ligjshtoni dhe mos u mërzitni, se ju jeni më të lartët, më të epërmit, nëse jeni besimtar. Ali Imran, ajeti 139. Ali Imrani, si sure, ju e dini se fletë për një betejë të rëndësishme në historinë islame. Fletë për betejën e Uhudit, ku muslimant e humbën betejën ushtarakisht, ama e fitun mësimin e madh që duheshte ta marrin nga ky dështim. Në këto momente të pikëllimit, të mërzis, shumë rëndë, sot na nëse humbim, i themi po s'kemi faj se s'kemi bashk një umet, po s'kemi faj se s'kemi një udhëheqës, s'kemi faj se s'kemi një kalif. Ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vete, sahabet, njerëzit më të mirë, mas pejgamberve të pranishëm, edhe e humbën betejën ushtarake. Mërzie madhe, pikëllim i madh, që këtyve njerëzve, Allahu dhul gjelal po u thot, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul alauna in kuntum uminin, mos u ligjshtoni, mos u mërzitni, ju jeni më të lartët, më të epërmit nëse jeni besimtar. E përsia e njeriut nuk është me epërsin e zhvillimit teknologjik, nuk është me zhvillimin e ti ushtarak, nuk është me zhvillimin e ti ekonomik, por është me zhvillimin e vlerave që i bartë në zemrën dhe mendjen e ti. Dhe për këtë shkak, vetëm me të rastën në historinë e njerëzimit, ka ndodhur kur okupatori e ka marrë fen e ati që e ka okupu, si që ka ndodhë me kryzatët e ndryshme që ka mbohë kundur muslimanve. Kanë ranë ndikimin e vlerave të popullë që ata kanë ardhë me shkel edhe me shkatrua dhe me shfarosë. Dhe për këshkak edhe ne si djemë të ri, si musliman në këtë kohë të vështirë, të sfidave, dhe tema islamit është përdit në media. Nuk shkojnë 3-4 ditë, 5 ditë, bëhet një emision debativ në lidhje me islamin, me fenë, me dhunën, tolerancën. Nuk shkojnë 2-3 vjetë, vazhdimisht provokohen muslimant. E më flasin për numrin e madh të muslimanve të vrarë, të masakruar, të shkatruar vendbanimet e tyre anën banë botës. Por, kur nalim me e analizu këtë ajet kuranor, atër fillojmë me kuptu se çfarë ndikimi të çuditshëm pas ka imani në jetën e njerëzit. Në momentet më të vështira, në momentet më të rënda,
kur ketë zitje e shef për para, imani që e kinë zemrën tone të bëndrit, të ndryqën rrugën. Imani që e kinë zemrën tone të jep energji, të jep vullnet, i shef ketë të ra rëthteje, ki metë vetë, edhe të vjen shejtoni dhe të ej, si ki me metë ti? Si ki me vazhdu ti vetë kur ra filoni? Ajo imani që kinë zemrën tonë, kjo fjale Allahut të ashtonë bulle këtu s'ka problem. E di se ka momente caktume që mundet me mbet vetë, por duhet me mbet besnik amanetit të Allahut Dhul Gjelal dhe me esë për para, se kështu është rruga, është me thera, është me pengesa, është me vështirësi, ama lezeti është në fundë. Shia e knasis është në fond, kër i kalon këto peripeci dhe vështirësi, nga dhjen dhe epshit tanë, triumfon dhe shejtanit tanë, triumfon dhe i mashtrimeve të njerëzve shejtana, edhe del fitimtar, triumfuaz dhe nga dhjimtar në jetën tonë. Kër depërton imani në thelsin e zemës e besimtaris, ka kush e shkull këtë iman, kush e qërënjohës, këtë iman nga zemrë e ti. Këtë iman e lunë rolin e magnetit, i cili copat e ndarat të hekurit, kër afrën magnetin, i bën bashkë. Për nësëri magneti pak ma shumë ma të hekrit, ma të copat e hekrit, i bën edhe ato copat e hekrit magnet. Edhe ato filloj mi tërhek copat tjera të hekurit. Kështu është imani në zemrë në besimtarit. Ndryqon rrët e përqark, i tërhek ka vetja të gjithë ata elementet e pastra. Shiko, nëse e bën e merë magnetin dhe avëndon gjërave që nuk janë të hekurt, nuk i ngre, veç hekurin e pastr e ngre. Edhe imani jot, ata njëra që kanë iman në zemat e tyre, i ngre ka vetja. Edhe bëhet umet islam një trup i përbashkat, i cili vazhdon pastaj me rezatu edhe me i tërhek objekte tjera djerisa bët umet islam i të rësishëm si një trup i më veçëm, ashtu si që ka vepru për nga meri sallallahu aleyhi wasallem me sahabët dhe i shëndroj ata një forcë të madhe, sa që për një kohë shumë të shkurt beduint e Mekës e të Medinës, e gadishët arabik, njerëzit analfabet, njerëzit që kishin shumë cilësi negative, besimin Allahun Dhul Gjelal, dhe terbija, edukata, që ba dha për nga meri sallallahu aleyhi vesellem sahabeve, i bari që për 35 vjetë, parëm dhe 35 vjetë, ata me shtri pushtetin e vetë që nga Kina, diri në Andaluzinë s'pojnë. 35 vjetë. Nuk ju deshtë 70 vjetë, e 80 vjetë, e 100 vjetë, e 120 vjetë. 35 vjetë. Sot, për 35 vjetë, asë një shtetë së në bëhë super fuqi. Edhe pse zhvillimi teknologjikë është shumë më i madhë. Mjetet e komunikimit janë më të mëdha. Mjetet e qarkullimit janë gjigante. Për sëri së mundet për 35 vjetë nuk bëhë super fuqi. Duhet dhe më thonë dekada e dekada, kohë e kohë për më arrit e dikosh më bëhë super fuqi. Për 35 vjetë prej në Kinë, deri në Spajnë, në Andaluzinë e asaj kohë. Umeti islam i shtrirë dhe paraqet ke, jo vetëm forcë, kërcënimi dhe friksimi që kurse bëjnë sot super fuqit, por paraqet ke forcë, iluminizmi, forcë ndryqimi, forcë dhe dhe të përhapje së dritës së arsimimit, kulturës, civilizimit dhe shkollimit. Në atë kohë kër njëzit hala, hanin mishin e papjekur, mishin e gjallë, e mësë flasim për gjërat tjera civilizuese. Andaj, kër e kemi parasysh këtë kaluar, atër në bëhet neve shumë letë, mi bo sabër, e mi bo balë të gjitha trusnive me të cilët balafaqohimi na. Kur qoj për nga meri sallallahu aleyhi wasallem emisart e vetë, mbretve të asaj kohë, mes të tjerve i qoj edhe perandorit të Persis Kisras.
Prandori i Persis Kisra i mahnitur, i dehur me pushtetin e vetë, tha, kush është kjo njeri që pëmë qënë mua njerës me hynë fejnë ti? Sa ushtar ka aj? Qfar force ka aj? Kush është aj me më thonë mua? Pranoj e islamin, eslim, teslem, e shpëtosh në dunjo e në hiret. Kush është aj? I qënë delegat e vetë e misardet, shkoni ma bini mua e këtu? Shkoni ma bini mua e këtu? Andaj, e obligon, dhe më thonë, guvernatorin Badhanin, i cili ka qenë përgjegjës për Jemenin, dhe i thot, shko në Hijaz, ma berë qatë njeri që mi qënë këtë letra mu e këto. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas betejave të ndryshme, ja qënë një njeri për sërimi a të regu e misionin e umetit islam. Cili është misioni jonë, i jemi si hoxhë, i joti si zanaxhi, i joti si inxhinier, i joti si arsimtar, i joti si profesor, i joti si poet, i joti si sportist, i joti si gazetar, i joti si punëtor, i joti si dyqanxhi, i joti si tregtar, i joti si biznesmen. Do më nuk është obligim vetëm i hoxhës që të miret me përhapjen e misionit e islamit, se cili për nesh, edhe fëmija si fëmi, e ka për detyrë me të regu kulturën e ti islamit që e ka marrë nga baba dhe nona e vetë në shtëpi. Dhe me të regu e se a i fëmi nuk rren, a i fëmi nuk vjedh, a i fëmi nuk shan, a i fëmi nuk bën hile, me kanë edhe fëmija i jonë shembul e më sflasin për të mëjtë. E më slasin për mu e për ti, o musliman. Po, edhe gjinia femërore gjithashtu e kanë detyrë dhe obligim të japin shembullin e mirë në përhapin e vlerave të fesë islame. Letë është me pas lafe o vlezër. Shumë mazamet është me pas vepra. Edhe na të gjithë të në gjami që jemi, për edhe ata që janë jashta gjamisë, deri sa nuk bëhemi vepra që flasin lafe tona nuk kanë vlerë. Deri sa nuk bëhemi vepra që flasin vet ato, lafe tona nuk kanë vlerë. E shof, ndëgjoj, shpeshere bon vaki që musliman kafe dhe në qajtore, apo në internet mbesin me orë të tëra duke folë për fenë, kur të vjere punat e të shembulli, të praksa, të vërtetimi, asë njoni pëtymve që 3 saatë muhabet i bëjnë qajtore në kafes janë. I themi na, i pa bereqetshëm është ai muhabet që ti e bëjnë qajtore dhe në kafe dhe në internet për fen, e cila nuk bëhet sebeb që ty me qu në gjami i saba me dal, apo ty me qu 10 dinar sa da ka me i dhon, apo ty me shku kojshis me indimu e kur ka nevoj, apo ty me dalë dhe me thirë në islam 2-3 fjalët urtat, dëbutat, zgjedhuna me i thonë para njerëzve që i njef apo nuk i njef. Jeta e muslimanve në islam në vendin ton, erinis islamen në islam vendin ton ka kalu dekada. Dhe duhet me ndryshu formën e të kuptuarit dhe të promovuarit të fesë. Letë flasin vepra tona. Kemi na shembuj të mirë, alhamdulillah. Kemi shembuj të mirë të muslimanve që kanë kuptu amanetin dhe përgjësin që e kanë si individ. Dhe ndikimin rrethin që duhet ta kenë ata, por fatkesisht ata janë pak. Ma shumë janë të tjerët që me hy me ta me folë për halët e umetit islam, 10 orë janë gatshëm panal me folë. Kur vjen puna mi thonë, një dinar jepe për këtë din, ose eja, mëse e fen, se pa e mësu fen, në gjamiat e muslimanve nuk mund është me jetu fen si duhet. Ai nuk është i gatshëm një orë të afilion për të ndëgju fjart e Allahu Dhul Gjelal, apo porosit e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe me tete të ushqen imanin e vetë, e të gëzon shpirtin e vetë, e të ashton diturin e ti. A në të gjithë na kemi detyra dhe obligime
Dhe askush për neve nuk amnestohet, sikur se thash edhe fëmia jot. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e çoi te Kisra, perandori I Persis nuk e zgjidhi Ebu Bekrin, e Omerin, e Uthmanin, e Aliun, e Talha ibn Ubejdullahin, Abdulrahman ibn Aufin, e zgjidhi njëri prej sahabeve. I cili në momentin kur I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkojsh te Kisra perandori I Persis ishte me obligim dhe detyrë të kujdeset për kuajt e muslimanëve dhe pastron ata. Para më do. Më I thjeshti prej muslimanëve. Më I thjeshti me detyrë, ama I barabart në mision. Më I thjeshti me angazhim, ama I barabart me Abu Bekrin, e Omerin, e Uthmanin e tjerë të ridhuanullahi alaihim ecmain në mision. Rëbi ibn Amir radiallahu anhu. Kur e mori vesh mbreti persian tregimin e dini qëllimi është me kujtue se secili prej neve ka vlerën e madhe dhe nuk duhet me nënshmu veten e vet por duhet me vazhdu me ushqi imanin e vet me mësu fejen e vet me njof faktet dhe argumentet mu konsultu me agjallar dhe ulemat edhe me ec daveti për para Pale ju që shejtani me na dalë në rrugë e me na detyru me ndru rrugën. Si shpëndohë fatkesisht shpeshere me disa djemë të ri. I mashkon shejtanit mes rrugë dhe vend se me vazhdu udhën për te Allahu Dhul Gjelal, ata vazhdojnë për ka vetja e tyre, dynjaja e tyre, pasuria, Ecit e tyre, kështu më radhëmë, loj qëllim është tjera u dalin jetë, e I largon ata nga qëllimi kryesor, ajo është me mritë Allahu subhanahu wa ta'ala. Deshti, ky perandor ta mashtron në rëbi ibn Amir, radiallahu anhu. Pse, I ashtroj atë dhomën e pritjes me loj orendi dhe stori. Që të kuptan se na jemi shumë të pasun, kemi shumë pasuni, Po jemi edhe të fuqishëm, andaj ju, beduin e gadishut arabik, së mund të nabëni asgjë. Ta mashtroje me poste, ta mashtroje me pare, ta mashtroje me tendera, si që po mashtrojnë muslimantët e tonë, fatkesisht. Me pak poste, me pak pare, me pak tendera, me pak mundësi, se cili pineve, Zotin Arujt, po mundet mu së provu me kaqë. Hyri Rëbi ibn Amir radiallahu anhu dhe ata menduan si ja kanë shtru ato qilimat persian të shtrejnët se ky do të mashtrohet e habitet hyni me kalin e vetë dhejrë të perandori ati bile me atë shtizën që e kishte e shtip të qilimin edhe bëjke bira nuk i like për shtip për hiq ajo a I zbukurim Nuk I like për shtypje ajo tentativ për ta mashtru me gjërat e mira dhe të kanshme që I kishte ai vend. Dhe shkoj, doli për para, dhe I tha ulu, tha na nuk ulemi në gjërat të stolisura. Jemi mësu gjamia për nga mejtë e islam pa qëlim, dhe pa kube e kulm, me gjethe të hurmave, gjamia për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, ma e thjeshta e mundshme, muret për qërpici, pa qilim, pa kulm, ama qaj e gjami, me qëto muret e qërpicit, pa qëto qilima, pa qëto kube, pa lustera, pa drit, kur bi ke shi u bëjke lësh në gjamia dhe dirshit musliman, bali ketë lësh për sejtëve. Qaj e gjami e thjesht, I bëri që të burat e mëdhej. Na po themi, gjamiat I kemi matë mirat e mundshme, alhamdulillah Allahot. I kemi bësi kukla. Ama gjamia e mirë, bot edhe ma e mirë me gjematin e mirë, me gjematin e sabaut, edhe gjematin e peskove të namazit, që përveç namazit e bëjnë gjamin universitet, në sabam sëjnë një grupë fëmive, Mas dreke një grup tjetër Këtu mësojnë Kur'an Këtu mësojnë hadith Këtu mësojnë fe Këtu mësojnë fik
vin burat, vin grat, do të me konë gjami e qelë 24 orë edhe e gjallë, që kjo është gjami. Me njërë bura që kanë me pas galen e islamit dhe kanë me dhonë kontributin për të ngritë këtë fe, jo me keqë përdorë këtë fe, si kurse pëndodhë fatkesisht për me fitue ekonomikisht. Mu mundue me shqit edhe namazin, edhe gjematin, edhe ibadetin për me posë sebep të marketingu të biznesit tonë. Jo. Andaj, Rabi ibn Amir tha, na si na mësu, tha më ullë në të stoli, bile bile në do pjesë e kemi edhe haram më ullë. Edhe nuk ullë. I tha perandori i Kisras, perandori i Persis Kisra, tha qëfar roli dhe misioni keni juftë? Qka është puna më ju, sëmë për ju marim vesht? Se ata e din qëlimin e vetë, edhe sot bote e din. Qëlimi i njerëzve është me bo pasuri edhe me bo pushtet. Me pasuri më u knaqë këtë dynjo, me pushtet, me i sundu tjertë, me avjet pasurin tjerve, edhe me erujt zullumin, edhe me erujt vetën për zullumin që va bëjnë tjerve. Që kjo është qëlimi i njerëzve sot? Me hangrë dhe me pi, edhe me konë një sigur në vendi ku a i jeton. E për ju, edhe ashtu ka qene prandorët e tjerë, janë mundu me ezgjeru pushtetin e vetë që me pas sa ma shumë me grabit dhe me plaçkit, e ata me pas jetën e rahatshme dhe komode, dhe me pas mirqenje ekonomike, dhe me konë sigur në vendin ku ata jetojnë. Për ju, ju të se, qka dëni? Se ju poshivët pushtet nuk po dëni. Pasuri nuk po grabitni edhe plaçkitni. Çka është puna juve? Çfarë qëllimi? Pse jeni bo ju forcë me ndikim? Pse jeni bo ju forcë me ndikim? Ju me postes po mashtroheni. Ju pas pasuris nuk po vraponi. A vazhdimisht kështu kurban i popullit keni me qena? A vazhdimisht veç për të mirën e popullit keni punu kur për vetës keni me punua? Lene pak edhe për veti se balkin i punu për popull. Kështu vjen shejtani dhe i pëshpërit dikujt për muslimanve në veshë dhe mundohet ta largon për misionit e ti që është përcaktu me esnë të. Kjo është përgjigja që ka dhonë Ribi ibn Amir perandorit të Persis. Dhe kjo dhëtë me qenë përgjigja jonë që japim këtë botë sot nëse dojmë me vazhdu rrugën e atyre burave të mëdhej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu ibta'athana wa ja'a bina linukhrija man sha'a min ibadihi min ibadati al-ibad ila ibadati Allah ta'ala. Allahu na ka sjell dhe na ka nxjerr që në emën të Tij të nxjerrim kat mundemi nga adhurimi i njerëzve në adhurimin e Zotit njerëzve. Kjo është misioni kryesor. Adhurim mi bo Allahut, ibadet mi bo Allahut. As dunjas, as njeriut, as gurit, as drurit, as kujt, vetëm Allahut të gjelal. Mirë, e dyta, tha, dhe të nxjerrim njerëzit mindikit dunja ila sa'atil akhira, të nxjerrim njerëzit nga ngushtica e dunjas në gjerësinë e ahiretit. Ai po bën shumë pare pasuni, ama zemra ngusht, shumë e ngusht. Edhe po i thuti, pse be ki ngushtic në zemër, pse si rahat, pse të mungon ti lumturia, çka është puna? Thot nuk e di, ketë më në di kam, ama zemën nuk e kam kontrolin tem, s'po jam rahat, s'po jam i lumtur. Andë dini dhe imani është aje që të nxjerr nga ngushtica e dunjos në gjerësin e dunjos të ahiretit. Dhe i tha, wa min gjauril edjani ila adlil islam, dhe kemi arë që t'ju nxjerrim nga zullumi i feve në drejtsinë e islamit. Na thëshin neve edhe u mundëshin me filma me në mashtru se budistat janë paqësor, se ata nuk din as miz me shkel, jo njeri me vra. Kur po del puna se ata jo me vra, po ata me masakru, po masakrëshin, me masakru. Ti paramendo, një pakic 200.000 banorë shë musliman në Mjanmar,
jetojnë vite me radhë pa asnjë të drejtë esenciale, pa mundu asnjë nuk është i regjistruar. Hiç, mos flasim për nënshtetësie, drejta votimi, mohabete, kota demokracisë bashkohore. Hiç kuni far drejtë s'ka. Edhe na po e marr na vesh mas 15 vjet dezullumi e vrasje, e vareza masive, e djegje të kufomave, gjenazeve, e ne s'po e marrim vesh na se që ato që filmat po ne i tregojshin se miza nuk me shkelin, ata kejt gjak dur t'i keshin të vra musliman. Andaj, islami është ai që i mbron njerëzit nga zulumi i fejve dhe i shpëton në drejtsinë e islamit. Që këta mash, kur ta mash ta krahasosh, sa sheku i ka sundu islami, edhe sa njerëz kanë mujtë me vdek në kohën e sundimit të islamit për luftrave, dhe sa kohë s'ka pas pushtet islami dhe sa njerëz janë mbytë prej luftave që i ka nisë jo muslimanët. E 11 shekuj më një anë musliman kanë sundu, edhe një shekull jo musliman kanë sundu, bënë e krahason numrin e të vrarve, e shef këtu me miliona, ndoshtë të bëhet miliard. E shef në tona dhe vëthot numri e shumë i vogël, për me tregu drejtsinë e islamit dhe mëshirën që ka kjo fe, kashi njerëzimin në përgjithësi. Dhe pastaj ndodh betejë, 120.000 persian përball 32.000 muslimanve. Betejë e Kadisijës. 120.000 me 32.000. Edhe normalisht, ti ku ta shofsh 120.000, s'ka fon numri, s'ka fon fusha ma e madhe me konë mushet me njerës. Edhe tash, ti mësme pas imanin, të shlejnë komë, të o musliman. Edhe 3 metre me konë i madhe. Edhe 200 kila me konë i rëndë. Kur ti shofsh ti pa fon, 120.000, 1 me 4, s'munët, të shlejnë toka. S'majnë komët, mënosh me mojtë me dorë komën, badjava drillët, bjerë në gjonë, ama kure ki imanin në zemër, 1 metrë 1 gjilet me komë, imanin e ki në zemër, qka 120.000, s'janë kur gjonë e mënë të Allahu Dhul Gjelal. Edhe kështu ka qenë, edhe në betejën e Bedrit, edhe në betejën e Kadisijës, edhe në Mote, edhe në shumë vene, edhe sot pak musliman sinqert e devotshëm e me iman në zemat e tyre u bëjnë ball, u shtrive matë mëdhajat botës sot. U shtrive matë mëdhajat botës sot. Andaj, kush i përcjell lajmet edhe i lexon qëndrimet dhe analizat e ushtarakëve të forcave matë mëdhaja sot në botë, tot na nëse analizojmë ushtarakisht pranin ton në këtë vend apo në atë vend, ushtarakisht na e kemi humb luftën dhe betejen. A nëse jemi të pranishëm në atje, ama 100.000 për balë 2-3.000, 5.000 që i luftojnë herë pasere, ata kom zbathur një armatim klasik që 50 vjetë që ekziston një Kalashnikov, e ma shumë 70 vjetë sa i ka, e aj armat më të reja, më të mira, që Allah si ki pati, bilen, as me sy, a i ka, edhe a pesën po fiton. Edhe aj, po thot, vetë generali, po thot, ushtarakisht nëse shikojmë, na e kemi hup luftën, atje. E kush e man atë, e kush e bën sebep me hup ketë, që imani që është në zemën e besimtarit. Andaj, duhet në vazhdimi që ta kemi preokupim tonin, ta shtim imanin, se e ki po, sot sabah, ke në gjami, jo vëlla smujte, po pse smujte, po se të kara temperatura imanit, kara. Të kara temperatura imanit, edhe qka ti mosëm shqit men për fej. Rritë temperaturën e imanit, bolë është për ty me bo kontribut për dinë për fej. Edhe, pra atë që ka gajra jo në kryesorët, me qenë se si të mbushim zemën tonë me iman, e të zeven edhe të shënrojnë, e të ushqejmë vazhdimisht imanin tonë me veprat mira, edhe mës lejojmë që të nabjere niveli, mës lejojmë të namashtroja e dunjoja,
grat apo fëmijë apo punë. Se nuk zgjidhen problemet, nuk zgjidhen problemet me largimin prej dersit apo xhamisë. Mbrom bëj mohabet me hoxhin e nderuar Irfanin, Allahu e rujt dhe i dha shtmira. Thot e kisha një xhamat që i bëj ke izmet derseve të mija. Ja qeli Allahu dert e riskut e të punës e u largu pi derseve dhe xhamisë. Thot hoxh, une kur isha i rregullt dhe i bëjsha izmet derseve tuja, veç një gajle kisha të jemi parin xhami mos të mungoj me nqizu dersin. Thot si e lash atë pun, edhe tash ma qeli Allahu pun me dynjan, thot 100,000 gajle më ka ndalë, asë njës po më shelet. Ta veç një e kisha, 100 gale më janë qelë, asë njënë asë për më shelët. Mos me nëse si talosht i gjamin edhe dersin, se iso se punt, e mush e gjepin me pare, e gëzove grunë edhe fmit, e nonën e babën. Jo, Allah, veç kanë me të shtu galet edhe problemet. Ti bile, bile, me kon pak ma i menqëm, o i ndërruar i vëllon, pak ma i menqëm me pas kon, me pas fitu e pjative derseve të shumë të hoxhallarve të ndryshëm, ti kur shtohen galet edhe të lashet, edhe ma shumë shkon gjamije dhe nuk delë për gjamije. Edhe ma shumë e shtohen i badetin nuk e pakësan. Edhe ma precis edhe i regullë të bosh në derse, jo me elon në dersin. Ti përvan të kundër tën, ti lëdopt për bosh edhe ma i dopt. Veç ma Allahun mund është me boj i fort, veç ma Allahun mund është me boj, mu boj pasën, veç ma Allahun mund është të zhjetë problemet. Pa Allahu nuk ka zgjidhje, veç kënë qështohën. Masë ne, po të veninati, e shef gjematin, njëherë njaftë luin futbal regullisht, edhe i vetë, abe a mungon diku shbalaj kërkës mungon, masha Allah. Bile, bile, do, dyherë njaftë luin futbal, pse, po, valaj, duhet pak se kina bo kile, këtë vjamin abo, tama, po t'ja, a për kile kipo, shkon gjihatë, i he këtë kilë të vëna, futbal ka met me e kilë të. Po, në zeftë atje shumë, e tash me futbal të jekin kilë. Tamam, e kuptejmë edhe këtë, normal. Êshtë pjesë e jetës. Ama, s'po muj me kuptu i regullë të futbal, s'po më ngonë kur, kër vire puna në dersë, njëherë vjen, tre herës vjen. Po, a i puna e atyve dhëmbëzorë, dhe i keni po, këtë maqinat kanë dhëmbëzorë, ose në gjuhën e popullit zupçanika. A i dhëmëzori është me dhëmë. A i si ta ka një dhëmë, me tre si ka, spunon maqina. A petë një tre si ka, spunon maqina. Shka është kjo maqina i monit tona? A i në të pasë e është shku mira. Masë e në dhe s'po e së është, s'po e së këtë dhëmët, ati zupçaniki, ati dhëmëzori, ja ki thiti. Këtë ka me e cë. Mosë kërko fajnë që këtë, këshire të motori jatë, maqina jote, nuk lidh, kur gjonës lidh. Nuk ka të fuqi me të që për para. Fajti këti si a këti dhomë të dhëmëzorit tantë maqinës tone. Mësë shaj kërkan, mësë që të kërkan, vetën tone kontrole dhe analizoj. Ose, i shef tjertë, i vetë, vëllëtë në kemi rënë, gjdo vikend dalim dikun piknik. Tjertë, gjdo vikend dalim me gjujtë. Tjertë, gjdo vikend dalim peshk me gjujtë, masha Allah. Sa sati bëshkoni peshkën? 4, para sa bojtë, masha Allah. Po mirë bë, shumë mirë kjo, 4 me shkuti me zonë peshkën. Po sa bojtë në 6 është, edhe ma vonë, si ki vakti me shkun 4 peshkën me zonë, s'ki vakti në 6 sa bojtë në gjami me dalë? Shka u mërë veshke punë? I regullë, në piknik, si e i regullë me mësu fejnë Allahu të gjelarë, si e i regullë me shtu imanin tanë, që ti ki nevoj për te, ti ki nevoj për te në momentet matë fështira, në momentet matë mdoja, matë rëndësishme njëtën tonë. Fitu si je ti, po normalisht edhe humë si nëse ti e lënë, je ti. Besimi imani në zema tona është ajo, e cila t'jep energji me ecë për para, me uqunë kom. A do me thonë kjo që s'mund është me ra kur? Jo, s'do me thonë, mund është me ra. Ama imani i forë që e ki në zemër edhe kur dëbish,
qohësh. Edhe kur të rëshqitish, ngritesh. Edhe kur dobësohesh, të forcon. Imani. Dhe për këtë shkak, ti, kur ta kesh parasysh këtë, atër normalisht, galen tone kryesore ki që këtë. Sot une, a e bona dhikrit e sabahut edhe të mëramjes. Sot une a lezova nga Korani, shikoni këtë janë teste edhe për mua dhe për ju. Edhe se cili tjep gjevap. Sot a i fare namazet me gjemot. Sot a e bona dhikrin pas namazeve. Sot a u dhash selam muslimanve. Sot a dhash diçka sadaka. Sot a urdnovan të mirë dhe ndalovan nga e keqa. Sot a bona davet në rrugë të Allahut. Sot a e ndava një libër. Sot a e qova një email dikuj që e njof me këshila. Sot a shkujta në Facebook diçka të hejrit edhe të mirë edhe dobishme. Sot a bona dua për dikam për muslimanve. Sot a bona dua për vetë dhe familjen teme. Sot a më kujtuun umeti islam që anë mban botës ka të lashe dhe probleme. Sot vesh nis edhe numro. Edhe jepi përgjigje, edhe mere vesh ku i e ti. Nuk ka nevoj me ardhë doktori me të kalzu se ki temperaturë, se ti vetë e shef se ki temperaturë. Nuk ka nevoj me thonë doktori se pas ke grip, se ti vetë e shef kur të karo gripi. Edhe nëse ki grip, e ki temperaturë, mos e lënë pa ilaqë. Mos e lënë pa ilaqë. Se të shtohet, e s'mu është ma keqë. E ndoshta virus me virus përzijet e botë maron. E ndoshta edhe vdesë. Ashtu edhe imani jatë, nëse ti e lën pa kontrolu, e lën pa antibiotik, e lën pa ilaç, e lën pa ushqim të mirë, ka mundësi me të smu keq, edhe Zoti na rujt pastaj, këtë dynjë e më uqon kam, smuj me të angjallë zemrën tone. Ti duhesh me kon krenar me këtë iman që e ki, e di pse? Baba i filozofisë Platoni, ju keni ndëgju Aristotelin, Sokratin, Platonin, emra, dikush ka lexuar ndoshta më shumë, po si të qoftë janë emra të mëdhej të filozofisë. Çka i Platoni, çka thot ai për Zotin? Do maksimumi i filozofisë ti që ka arrit është më thonë se Zoti e ka kriju gjithësinë, pastaj e ka harrua edhe gjithësinë edhe njerëzin tonë. Kjo është maksimumi i besimit të Platonit. Zoti e ka kriju gjithësinë edhe e ka harrua. Marksi që një kohë e gjatë ishte Karl Marksi dhe më vonë të shqiptar, baba ma i madhë që ma shumë përmenke ajse sa baba i ti e më slasin për Zotin Dhul Gjelal, qka thot aj, maksimumi filozofisë ti është që Zoti e më vetë është kriju gjithësia, edhe kjo jetë është për të lujtë në te edhe për të losë, nuk ka ku një farë detyre dhe obligimi. Derisa një poetë i gjahiljetit, arab, a i thot, shtu, edhe a i nuk e ka kuptu qëllimin e krijimit të njëri, thot, gjetu, la alemu min ejna, walakin ni etejtu, erra, nuk e di prej ka, por arita, o lekat apsartu kudami të rikan, fe me shejtu, pash para vetin i rrug, edhe e cante, vëse epka sa iran shetu hadha, e bejtu, do të vazhdoj me esket u dashta, apo nuk dashta, kejfe gjithu, kejfe epsartu të riki, lestu edri. Si e dha, si e pash rrugën, nuk e di. Dhe këtë është një poezi e gjatë e ti, e kufrit, që vazhdimisht e përfundon me fjallën nuk e di. Maksimumi i ti është nuk e dim pse ka ardhë këtë dunjo. Nuk e dim pse është njësë këtë rrugë. Nuk e dim ku e qënë kjo rrugë. E ti o musliman, ti nuk e kështu. Ti e di shumë mirë, qëllimin pse je kriju, ma khalaktu l'gjinnë wal insa illa li abudun, njerëzit edhe e gjinat si kanë kryu për asë një qëllim tjetër, vetëm se Allahun të bëjnë ibadet. E din qëllimin Allahun Dhul Gjelal në ka kryu neve në këtë dynja për me bo ibadet Allahun Dhul Gjelal. E para, e dyte, e din se e ki obligim me e zhvillu jetën këtë dynja që me pas njerëzit sa ma let ibadetin e Allahut Dhul Gjelal. E din se Allahu pasurin që ka shumë këtë dunjo, e ka shumë për me regullu jetën me bo matlet për të bo ibadet Allahun Dhul Gjelal. Pra ke artë për një qëllim të caktum.
Rruga jote është rrugën që ta ka tregu Allahu Dhul-Gjelal dhe pejgamberët e tij. E din se kjo rrugë nëse vazhdon fiton shpërblimin, nëse largohesh fiton ndëshkimin. Pra e din pse ke ardhur, e din si ke me vazhdu udhën, e din ku ke me shku. Nuk je domethënë njëri që nuk i vizion të qartë, por e ki të qartë vizionin, e i din elemente që ndihmojnë, ajo është dituria e dobishme dhe veprat e mira, janë energjia që të qënë ty për para me lejen dhe ndihme në Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe e din se kjo jetë këtë dunja nuk është vetëm me të knaq epshet e tuja, se ato nëse knaqen me haram, çdohere pas kësaj knaqeje vjen vuajtja dhe keqardhja. Nuk ka njeri në botë që knaqet me haram e në fund nuk është pishman për asë knaqësia. Andaj ata fundin e kanë në drogë, maksimum drogë. Para 2-3 ditëve ishte në internet gjithka se si njerit ju ka prish hunda të marë heroin. Miliarder. Ama mendon se knaqësia ja jep droga, edhe ai vazhdimisht të nuhat drogën, ju ka bo huna një kaqore, u ka deformu. Pse ai s'ka knaqësi që dërkon, e mendon se në drogë është knaqësia. Në atë iluzionin që ja shkakton droga në mendin e ti, mendon se ati është knaqësia. Tjetri dhe thot prej epshit që është dhonë fund përse i ka përfundu në drogë, edhe ka përfundu në burg, është poshtërsu, është nënçmu, është ofendu. Muslimoni, edhe miliarder kur është, edhe fukara kur është. Imanin e ka në zemër, njët i ka veprat e mira, jeton i kënaqur, i lumtur. Të ne me marë fukara matë madhë, musliman namazli, kur vjen gjami e shef tyra i bëndrit. Edhe i thuti, o, aqa, s'ki be mërzia? Jo be mërzia, të kam mërzia, po elhamdulillah namazi më stabilizon. A tjetëri agjibaba që i lezën Kur'an, thot, o agjibaba, s'ki problem, vëllë, kam problem, po Kur'ani më forcan. Tjetëri dhe vëllë, dhikri, alhamdulillah, më qetson. Dhe të shire muslimoni si, nuk merë drogë për mu qetsu, as injekcija për mu rahatu. Aj me namaz, me gjemat, me dhikr, me lezën Kur'anit, me zjarët farefisit, e ushen imanin e ti, edhe i te kalon të gjitha brengat e lasët dhe vështirësit dhe jeton i kënaqur dhe i lumtur. Kjo shembulli tipik i asaj që na thot Allahu Dhul-Gjelal në Kur'an, men amile salihan min dhekerin au untha wa hua mu'minun fele nuhijen në uhaja atën të jiba. Kush do që bën veprat mira që ftë mashkull apo femër dhe është besimtar, a njëri ka për tjetu jetë kanshme në këtë dunja, u el në zjen në hum e gjrahum bi ahseni ma kanu amelun, dhe pastaj në ahiret do t'ish problem ata shumë ma mirë se sa që kanë punu ata. Shikoni, dy pjesë të ajetit. Pjesë e parë të regon se imani dhe veprat e mira e bëjnë të qetë, të rahat që me jetë komode edhe burin, edhe grun, edhe mashkun, edhe femër në dynja. Pjesë e tjetër ajetit të regon se nuk përfundoj ketë kjo punë në dynja. Këtë veç ja filloj, e në ahiret do të merë shpërblimin shumë matë madhë edhe shumë matë mirë se sa pun e veta që i ka bonë. Edhe kjo është e vërtet. Shpërblimi i Allahut për besimtarët dhe për mirë është shumë ma i madhë sa jo që ata e meritojnë me punët e tyre që i bëjnë. Andaj, muslimoni, se cili për nesh, duhet kuptonë mirë që ka dhe më thonë me bo i badet Allahum Dhul-Gjelal. Dhe se kjo është detyrë e përbashkët e të gjithë muslimanëve. Dhe të gjithë na e kemi detyrë dhe obligim këto ndjenja, këto emocione të ibadetit, të knasis me ibadet, të qetsis, të lumturis, të harmonis që i ki në zemrën tone, që atë regojsh tjerëve. Nëse ti i e hoqë gjematit, nëse ti i e biznismen mishterive, nëse ti i e inxinjer punëtorve, nëse ti je profesor nxënësve dhe kolegëve, nëse ti je drejtor në punësve to, nëse ti je politikan atyre që u jep politikën, nëse ti je profesor studentëve të to, nëse ti je punëtor i thjesht kolegëve
që punojnë bashkë me ty, po si e kërkon punë rrugës kudo që shkon e takohesh me te, t'ia thuash një fjalë të mirë apo një fjalë të madhe. Pse? Se ibadeti ka të bën me gjithë jetën tonë. Andaj Imam Ibn Taymija rahimullahu ta'ala e jep definicion ibadeti dhe thot: ismun jamiun li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal-amali wal-af'ali al-dhahirati wal-batina. Adhurim është emër përmbledhës i të gjitha veprimeve tona të dukshme, të gjymtyrëve tona apo të mbrenshme të zemrës tonë, që i don Allahu dhe është i kënaqur me to, qofshin ato fjalë apo vepra. Këtë është ibadet. Andaj mundësia njerëzve të kuptojnë se nuk është ibadeti veç namazi, veç agjerimi, po veç dhikri e lezimi kohën, po këtë jeta jemi, edhe tim pazar, në tezë, kushet, të regoj muslimanve se ti me drejtsin tane bën ibadet. Edhe ti, kur punon me zanatin tanë, të regoj muslimanve me korekcin tane se që kjo është ibadeti jotë me cilën ti e bën. Andaj mos haro, nëse ti e fal namazin si duhet, aman kantar vjedh, ibadeti jotë ma i madh është me të regun kantar drejtsin se sa namazin sa korekt e falë kësa se falë. Se nëse ti e ki falë namazin korekt, atër ajo shifën kantarin tanë. Ama nëse namazin ki bosi për fajtësor, shkele shko, apet del shesh kantarin tanë. Andaj, trektari, inxinjeri, ndërtimtari, zanatgjiu, biznismeni, profesori, për me të regu se është gjemat i umetit islam, atër ajnë punë të veta e të regonë kualitetin dhe saksin dhe mundohet tjetë i sinqert, mos e kesh përdor pozitën, e tjetë shembul, të regonë se kështu më mëmëson feja. Hoxhan gjami këto fjalë mi ka thonë, Kurani kër e kumë lezu këtë mësim e kumë marë. Kështu më ka pësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atër adhurimi i jotë është i plot, atër shëndrit, atër e bot lambë, atër bot magnet që tërheqë, atëherë bën ndryshim në vetën tonë, familjen tonë, të fëmijët e tu, e mos flasim në biznesin apo punët e tuja. E lutim Allahun subhanahu wa taala vazhdimisht ne mbush zemrat me iman, të jemi njerëz që jemi krenar me këtë fe, thrasim me këtë fe, u mësojmë të tjerë këtë fe dhe mundohemi që ndriçojmë kudo që jemi. Wallahu taala a'lam, sallallahu ala muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.